Zonja dhe zotrin, përshëndetje dhe mirë se vini në 360 gradë. Kryeministri Edi Rama ka akuzuar ditën e sot me opozitën se po nxit shkeljen e ligjit duke bërë kështu palme të gjithë ata të cilët fshehin taksa dhe vjedhin paratë publike. E ndërsa Berisha nga ana tjetër ka thënë se ajo është një fushatë diferencimi e cila godet biznesin e vogël të mbijetesës për të mbrojtur sipas tij kompanitë të cilat janë të lidhura ngushtë me qeverinë. Kryeministri Edi Rama akuzoi opozitën se po nxit shkelje të ligjit duke u bërë palme ata që fshehin taksat dhe vjedhin paratë publike. Kush i ka detyrime këtij populli do t'ia kthejë 1000. Kush nuk do paguaj do përballet me të gjitha masat ndëshkuese që parashikon paketa. Rama i kërkoi parlamentit të mbështesë paketat kundër informalitetit, por ish kryeministri Berisha e cilësoi operacionin e qeverisë si një fushatë terrori mbi biznesin. Nuk është fushatë, formalizimi. Kjo është një takse jashtëzakonshme. Këto qëndrime klasiste ndaj biznesit kanë pasoja katastrofale për ekonominë shqiptare. Berisha tha se kjo është një fushatë diferencimi e cila godet biznesin e vogël të mbijetesës për të mbrojtur sipas tij kompanitë lidhura me qeverinë. Por kryeministri Rama tha se sulmi opozitës ndaj betejës kundër informalitetit do të përfundojë si ai i operacionit të energjisë. Po vazhdoi kështu, sa të dalaj aty, ne do i themi të gjithë mirupafshim. Gjersa të mbaroj sallatën e ti dhe të kthehemi. Ky është thik ndaj punimeve të parlamentit. Do vim prapë këtu në 2017 dhe siç e morët në 2015 gjithë atë nxitje të kusarisë, të hajdutrisë, të vjedhjes energjisë elektrike, do ta merrni edhe për këtë informalitet. Kryeministri tha se qeveria nuk do të tërhiqet deri në formalizimin e plotë të ekonomisë dhe paralajmëroi bizneset që duan të mashtrojnë shtetin, se nuk do të fshihen dot pas qepenave, pasi sipas tij. Kush do të tentojë të fshehë taksat, do të përballet me ligjin.